që... Si ta dalojnë kush është falso? Se janë disa prova të thjeshta, por prova më mirë është laboratori. Nërsa prova të thjeshta, për shembull, në qofë se ne marim mjaltin e lëngëzuar dhe marim një gotë ujë dhe e kthejmë, domthon mjaltin, do të shikojmë që mjalti pa shkëputje do të bjerë në fund të gotës dhe nuk do të shpërndahet. Kur është falso fillon edhe në qoftë se ka falsitet pasaj brenda, do të shikojmë që uji do ngjyroset. Ose në qoftë se ne marrim pak mjalt dhe fërkojmë gishtat, domthon do të shikojmë që duart mbasi i kemi fërkuar mirë nuk na ngjisin. Në qoftë se marrim mjalt prej sheqeri, domthon i prodhuar me sheqer, do të ngjisin. Pra prova të thjeshtë. Për shembull, kur e shohim mjaltin e kamë të sheqerosur. Të sheqerosur, siç e kemi këtu. Po. Ky është mjalti i mirë, se ne jemi mësuar atë mjaltin e të dukshëm. Në Shqipëri, domthon në zonat tona prodhojnë mjalt të ndryshëm dhe 90% e mjaltit që vilet në Shqipëri është kristalizon. Domthon ky quhet kristalizim. Këto janë faktor brenda që detyrojnë mjaltin të kristalizojë, të kthehet nga gjendja e lëngshme në. Po domethënë ky është mjalti i mirë. Po. Po kur është ujë të dukshëm? Ku shiko, mjaltrat janë ka dhe mjaltrat të tejdukshëm dhe ka shumë të tejdukshëm, bilemi, marim mjaltin e akacës. Varen nga kulotat, varen nga çfarë. Nga kulotat. Dhe ata bëjnë. Akacia, për shembull, është mjalt monoflor, domon nga një lule, dhe është shumë i tejdukshëm. Unë bë vite që punoj me bletët, u bën 45 vjet, unë kur hyra ke bletët, s'kisha ngrënë mjalt. Ndërsa nga gjithë këto vite, çfarë nuk kam parë, sepse un kam shtektuar nga atë siç e thash në gjithë. Jo, të bëj pyetje un, kështu se. Dhe edhe mjalti nuk i ngjan. Mjalti. Dora dorës, po ta vjelim mjaltin, më fal. Po ta vjelim mjaltin dhe ti marrim secilën zblet, të ndajmë me vete kavanozat dhe ti vëmë në dritën e diellit, do të shikojmë se asnjëri nuk i ngjan. Nuk i ngjan tjetër, është vërtet. Raki me mjalt. Shkon. Po si bëhet, do më kur zihet rakia i hullet mjalt mrena? Jo, duke e pi, me mezë dhe. Kupta. Po kemi dhe disa prova tjera, me shkrepse, nëse me shkrepse. Ne mund të zhytë. Po, duke marrë një kunj shkrepsi, dhe e fusim ke mjalti, dhe provojmë të tandezim, në qofë se shkrepsja ne nëndizet, do të thotë që mjalti është i pranushëm. Po kemi disa lloje. Cili mjalt kryeson listën si mjaltat më të mirë? Mjalti pa hile, pastaj fillojnë të tjerë. Vetë kësaj, po kemi dëgjuar që mjalti i gështinjës është mjalti më i mirë është mjalti poliflor. Që do thotë? Mjalti që vjen nga shumë lule. Nga shumë lule. Domthon kullota ndatyrore ku bletët gjejnë shumë lule, ky mjalt është më ushqyes dhe më kurativ. S'pëlqen? Arusha, po shoh një arush përpara. Po prapë. Është gjë? Shiko, kolegu, un kam kaluar një traumë me mjaltin. Po zoti Zef. Ja, pas Zefit. Mjalti më i mirë është mjalti i bletës, të tjerat janë pastaj kështu. E pra. Fantastike kjo provë. Ajo është si rakia arushit, domethënë. Do thoja në lidhje me provën, me ngrirjen, pra me kristalizimin, duhet të kemi parasysh ju dhe teleshikuesit që si për mjaltin, si për vajin e ullirit, kristalizimi i saj nuk është tregues për ta dalluar është i mirë apo i keq, apo është falso se thuash, sepse edhe ai falso kristalizon dhe ai i miri kristalizon. Është shumë kur shkon në temperatura ekstreme, po themi temperatura goxhat ulta. Ndërsa në lidhje me ruajtjen ka shumë rëndësi, siç tha edhe zotnia, e para është ena, që duhet të jetë qelçi ose maksimumi inoksi. Dhe dyta shumë e rëndësishme është mungesa rrezeve direkte diellit. Pra mjalti për të ruajtur gjatë duhet të ruajtur larg rrezeve diellit sepse ndikojnë për keq. Ndërkohë që nga një zbulim arkeologjik i datuar 3000 vjet më parë, është provuar mjalti, e kanë ngrënë dhe ishte i ngrënshëm dhe kishte ruajtur disa nga tiparet kryesore të mjaltit. Çi tregon që ne jo se duhet ta ruajmë 3000 vjet, por tregon që mjalti mund të ruhet për një kohë të gjatë në kushte të mira ruajtje. Tani un po them edhe një gjë tjetër, sapo i lyva duart me mjaltin ëngjëllushit dhe nuk më ngjisin duart. Ka sheqer i mirë në Shqipëri. Nuk më ngjisin duart. Në fazën e parë duket sikur ngjisin ato, po duke vazhduar fërkimin, mjalti nuk më ngjit. E thit të lëkura trupit dhe vjen duke të liruar atë gishtin.
Dërkohë që ai që është e falso, që ku dominon sheqeri, ai vjen vazhdimisht duke u vështërsuar derisa mezi lëviz gishtat. Pra këtu është ndallimi, sepse atë me sheqer nuk e thith lëkura trupit, kurse mjaltin natyral e thith lëkura trupit dhe vjen duke të liruar atë fërkimin të gishtat.